shkruan Frokçupi. Ai tregonte bukur, aq bukur sa nuk përsëritet. Pa shkoll, kush e di, sigurisht, po ku ka Shkodran pa shkoll në tregimtari? Nuk ishte er hala i hym bregut liçenit të Shkodrës dhe krehëm mirë, kur shoh një festë mbushur plot diku te një trunk peme. Ma sill pak i them policit tjetër, ai e mori dhe ma vuri përpara, e hapa një pëllëmbe, çfarë shikoi? Lek, jo lek, por plot me marka dhe dollar. I them policit, hajde me mua, do të nisemi për në Tiranë. Marr makinën dhe nisem. Deda, sa hyri demokracia e derisa shkoi në Amshim, ngiste një makinë të modelit të vjetër Mercedes-Benz 240. Ishte një nga aktivistët më të vendosur për demokraci, antari PD-s, në 14 janar 90 bashkë me disa miqtë të tij, rrëzuan bustin e Stalinit në Shkodër dhe i Burgosën. Polici nuk më pyeti hiç ku po shkonim, u ndala para zyrës së presidentit dhe i thashë të më priste. Mora thesin e shkova te gardhi, te presidenti jam nis. Thuaj se ka ardhur Ded Kasneci. Nuk më lanë të hyja, ka thon presidenti, hajde nesër më than. Sonte i thash se kam një punë urgjente këtu me vete. E ku ta lë gjithë këtë thes, u them rojeve. Rojet morën e dhan dhe më në fund më than hyr po të pret doktori. Me thesin në dorë drejtë në zyrë, më tha si e Ded, çfarë është ai thes? I thash se e lan trafikantët e naftës në buzë të liçenit. E ua solla, ju i dini këtë punë. Mir mir më tha. Lëre thesin aty në qoshe e shko tani. Unë isha natën për në Shkodër e prap nesër roje buzë liçenit. Ded Kasnecin e kishin emëruar përgjegjës të një turni policor në breg të liçenit të Shkodrës. Me ca sy të ndritur që në rini do të ishin nisur për sy të kaltër me një sinqeritet që i buronte gjithë fytyrës, Deda tregonte historinë me thesin e parave pa e ditur se po dëshmonte një krim shumë të rënd të kreut të shtetit. Presidenti Berisha e kishte hapur rubinetin e naftës dhe të armëve për t'i dhënë jetë regjimit të egër antinjerëzor të Slobodan Miloševićit, që nga vitin 92 deri në vitin 96 presidenti i Shqipërisë Berisha i dërgoj miliona ton naft dhe miliona armë regjimit gjakatar të Miloševićit, që u derdhën e shkatruan jetën e popullit boshnjak dhe të shqiptarve të Kosovës. Vetëm në Srebrenicë të Bosnjës me ato fuqit përcjella nga Tirana u vran 8000 burra në 3 ditë, ndërsa në Kosovë krye mizoria e një orë shtetërore. Presidenti i Republikës së Shqipërisë kishte thyer embargon e kombeve të bashkuara të Amerikës dhe Europës që ndalonte çdo pikë furnizimi me naftë për regjimin e kasapit Ballkanit. Njësoj krejt njësoj si sot me mizoritë e presidentit Putin, Ukraina e sulmuar prej armës së egër e gjykatarëve të Putin është mbjell me vare masive dhe kufoma rrugëve të qytetit. Bota përparimtare ka shpresë se fuqia e regjimit të egër të Putinit do të fiket bash në momentin kur bota nuk do të marrë më asnjë pikë naft prej rezervave të tij ruse. E njëjta gjë kërkoi nga bota përparimtare në vitin 93 kur Deda gjeti një thesë me para dhe i dërgoi në zyrën e presidentit të Republikës. Presidenti Berisha kundër vullnetit politike njerëzor të botës përparimtare kishte hyrë në ujdi me Bulatovic, Arkan dhe Milošević dhe kishte hapur rubinetin e naftës për armën vrastare. Rrugët e naftës transportonin me gjithçka, me bota, me karroca, me kova e me srabrator makinash që nga liçeni i Shkodrës në qafmorim 5 km nga fshati Viçitol në Dibërën qafthan. Shqipëria e presidentit Berisha ishte hallakatur zorrosh për t'i dhënë jetë regjimit vrastar të Miloševićit. Çfarë ka mbetur sot? Kan mbetur kujtime tregimi Dedës, varet në Bosnjë, në Kosovë dhe sulmi i Berishës kundër SBA-ve. Pse qeveria amerikane shpalli Berishën minues të demokracisë, shantazhues të drejtësisë dhe të korruptuar deri në qelizën e familjes, sikur t'i vi rasti Berisha do të ishte në krah të Putinit që t'i marr frymën Amerikës dhe Perëndimit njësoj si në vitin 92-96. E pastaj njerëzit pyesin pse e shpalli non grata. Amerika është e keqe, Berisha është i mirë. Nuk pyes thjesht për një thes, por për gjithë fitimet kolosale që nxori presidenti i Republikës nga trafiku personale familjar i naftës dhe armëve. Në një qoshe të zyrës së presidentit ishte vetëm pak o gjë. Miliona dollarë erdhën rrotull jetës së njeriu dhe lidhën për vdekje. Fillimisht u futën për larje në gropën e piramidave financiare që shkaktuan luftë civile, luftë të shtetit kundër qytetarëve, vdekjen e mirave dhe shkatrimin deri në rrënjë të vendit. Sot prap na vin rrotulla të para. Me to bëhen foltore, paguhen militant, paguhen militar dhe zjarrvënës në emër të shefit të trafikut të vitit 92-96. Po shefat e tjerë të mafjes ku janë vallë? Firma trafikante Shqiponia e krijuar si biznes familjar PD Berisha rron në hije. Ajo mblodhi miliona dollar nga sfida e Shqipërisë kundër rendit botror për mbrojtjen e jetës së njerëzve, po ku janë? Amerika ka rënë në gjurmë të tyre dhe ka vënë alarmin se Berisha është i rrezikshëm për sigurinë. Ku janë lejtnantët e Berishës? Drejtori i firmës së PD-s Berisha, i quajtur Shqiponia, ishte dritan shehu. Ai sot është deputet i kuvendit, i ngjitur pas Berishës si i martuar në të keqen në të mirë. Me siguri hetimi dhe titulli non grata nuk vonojnë. Pse pyesin atëherë kush e ka radhën? Ku është Genc Pollo, administratori i Shqiponjës, zyrtar besnik i Berishës, afër një kontingjenti për spake për non grata? Ku është Pjetër Arbnori, koordinatori me tregun serb? Vdiqën rrethana misterioze i hedhur poshtë nga Berisha. Ku janë Ali Kazazi dhe Alis Pahia, drejtori të marketingut të Shqiponja? Të vdekur në rrethana misterioze në të njëjtin spital me shokët, veç se të birin e Aliut të dytë nuk e ndan nga vetja Berisha. Ku është Safet Xhulali, njeriu që garantonte mbrojtje fizike sekrete të trafikut? Edhe ai të shokët pas një vdekje misterioze në të njëjtin spital, veç se dhëndrin e tij nuk e lëshon Berisha. Ku janë Agim Sheu dhe Bashkim Gazidede, menaxher të firmës Shqiponja? Edhe këta të shokët, të vdekur në rrethana misterioze në të njëjtin spital. Atëherë nuk paska mbetur gjë mbi këtë tokë veç tregimit të Dedës dhe protestës antiamerikane mos na prekni Saliun.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.